duke pas parasysh se tashmë kemi një kërkesë të re në gjykatën kushtetuese dhe duke pas parasysh si njës edhe unë i rendit juridik kushtetues të Kosovës dhe 3 gjykime të cilat nuk u zbatuan ashtu siç i ka vendosur gjykata kushtetuese, unë pret se sot apo nesër të kemi një mos të përkohshme nga gjykata kushtetuese sepse dekretimi dhe mandatari i dekretuar nga presidenti Vjosa Osmani është kundërshtim me vendimin e kuvendit i cili kuvend në mënyrë të kundërkushtetuese pra zezë mbi të bardhë dhe ka zgjedhur Nenad Rashiqin në kryetar duke e shkelur nenën 12 paragrafin 5 dhe 6 të rregullores të kuvendit dhe nenën 67 ku gjykata kushtetuese ja ka sqaruar deputetëve që propozimin për nënkryetar të kuvendit e bën 2/3 të shumicës së pakicës serbe dhe rrjedhimisht mendoj që nuk do të kemi seancë fare për votimin e qeverisë, sepse do të kemi mos përkohshme ose sot ose nesër. Po, edhe Rashiq lexova diku që kishte thënë mund të jetë 50-50 vendimi i kushtetuesit lidhur me këtë që ju e thatë. Pra, nga kjo që ju po thoni mund të kemi krejt zhvillimet e tjera, Po, do të kemi zhvillimet e tjera për arsye se gjykata kushtetuese nuk mbron avanturat politike të askujt dhe asnjë partie politike dhe nuk me këtë kushtetues që kemi, gjykata kushtetuese është e obliguar ta mbrojë rendin juridik kushtetues që i bie që Nenad Rashiqi nuk është propozuar nga 2/3 të shumicës së pakicës serbe, por është propozuar apo është bërë një shart kundërkushtetues nga ana e shumicës shqiptare që bie ndesh me parimet themelore në 67 dhe përfaqësimet të komunitetit serb të gjithë përcaktuar në pakon atestare dhe në dispozitat kushtetuese. Po mirë, avokat, a le ta vazhdojmë këtë linjën tuaj. Pra, çfarë mund të ndodhë tutje? Kur mund të vimi deri te ky momenti që ta parashtrojmë prapë këtë pyetje të rëndësishme? Do të kemi qeveri apo jo? Pra, si mund të ecin zhvillimet gjithmonë duke në këtë aspektin juridik dhe ligjor? Në qoftë se do të kemi mos përkohshme, do të kemi prapë ngrirje të afatit dhe çështja pra sipas meje, kërkesa e listës serbe do të aprovohet në tërësi dhe të gjitha veprimet me pastaj me pra dekretimi apo dekreti presidentit do të shpallet jo kushtetues dhe do të detyrohet kuvendit të vazhdojë seancën konstituive për të zbatuar në tërësi nenën 12 të rregullores të kuvendit, e cila është një par kushtetute e kuvendit për arsye se është aprovuar me 2/3 të deputetëve dhe në parimin e nenën 67 për përfaqësimin e komunitetit serb, pra do të themi mbrapa në seancën konstituive ose mundet që gjykata kushtetuese mbi kompetencat e mbikëqyrjes së aktgjykimeve që i ka vetat, 3 aktgjykime nuk janë zbatuar në tërësi, mund të urdhëroj presidentin që të shpallë zgjedhjet me njëherë. Po, nuk e dini se po na dëgjon zotri Hoxha për ta inkuadruar atë. Për fond mund të themi se nuk do të ketë qeveri kurti 3. Është e pamundur me këtë gjendje të cilën e kemi. Po, e thoni që është e pamundur, po në fakt këtë që e ngritet ju, natyrisht është një diskutim, por po e shohim, besoj edhe ju vetë keni dëgjuar një dëshmitari asaj që më shumë është ky diskutimi që a do të kemi qeveri kurti 3. Kurti ka thënë në një moment që është interesuar për qeverinë kurti 3, nëse jo shkojmë direkt në zgjedhje. Pra, duke e anashkaluar këtë çështjen e Rashiq, si e shihni, a i ka kurti numrat në këtë pikë që jemi dhe në këtë disponim politik që jemi për momentin? Jo, as nuk i ka numrat, as nuk i ka pas, as nuk ka dosh me i pas, sepse toksifikimin e skenës politike apo helmimin e gjuhës politike, polarizimin e madh ndërmjet partive politike duke ofenduar dhe duke e vendosur të gjithë Kosovën në inat dhe xhelozi personale, sepse ai e sheh vetën mbi Republikën, një person i tillë nuk mund të ketë partner askënd, nuk mund të arrijë aleancë me asnjë parti politike, sepse askush nuk i beson, e siç dihet LDK-ja kishte pas sherrin në vitin 2021 kur u zvogluan në 12% që ishte partia më e madhe shqiptare dhe thuaj se ishte revolucionare të përket pluralizmit politik në Jugosllavi, pra një parti kaq të vjetër ja ka pas sherrin Albin Kurtit dhe prapë i kërkon që të bëjë aleancë apo partneritet në vitin 2025. Pra është nonsens, ndërkohë që parti tjera nuk i besojnë, shihni raportet që shikojnë me aleancën edhe me Partinë Demokratike të Kosovës. Pra konsideroj që Albin Kurti nuk i ka pas numrat, nuk i ka dhe nuk do të ketë dhe nuk besoj që do të jetë kryeministri i Kosovës në të ardhmen. Nuk do të jetë. Nuk do të jetë sipas meje, sepse një person i tillë edhe sikur të fitoj 51% nuk do të mund të bëjë qeverinë, sepse 51% nuk do të fitoj kur asnjëherë më.
Po, pat një vlerësim që kurti gjatë gjithë kësaj periudhe nuk ka qenë interesuar për marrëveshje politike, por më shumë i kanë interesuar votat individuale. A mendon që këto vota individuale mund ta ndihmojnë kurtit dhe të bëhet kryeminist, ndryshe nga ajo çka ja thatë më herët? Po nuk mund të tas vota individuale me sepse as individët nuk i besojnë. Pra, cili deputet mund t'i besoj atij dhe çka do të përfitojë ai deputet ose Kosova në qoftë se bën, sepse nuk bëhet koalicioni me deputet individual. Po mbase del dikush që mund t'i besoj. Jo, absolutisht kërkush nuk i beson. Ati nuk i beson askush dhe ai kur nuk do të mund të bëj as aleanca me deputet personalisht nuk mund të bëj. Jo e dini se si e ka trajtuar kërkesën e Duda Baljes për ta themeluar një komunë e cila është shumë normale të themelohet një komunë për komunitetin bosnjak. Pra me as me pakicat jo shqiptare, as me shqiptarët, ndërkohë me listën serbe ka bashkëpunuar në fshetësi përmes SMS-ave që kemi pa dhe komunikime me Mimoza Kosari Lidën, ndërkohë paraqitet se e lufton, ndërkohë me 19 prill 2025 vetë ka votuar për verifikimin e mandateve të deputetëve të listës serbe, pra është një person tërësisht kontradiktor, i pabesueshëm edhe siç e dini është izoluar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe nga Bashkimi Evropian. Po në anën tjetër, deputeti vetëvendosës nga Obiliqi Halil Thaçi ka thënë që qeveria Kurti 3 pret të formohet më së largu deri të dielën. Do të thonë kur i dëgjon këto deklarata, mbas edhe mund të dinë diçka, a beson në këtë? A mendon që mund të ketë një fije shpresë le ta quajmë për të formuar qeveria dhe të mos shkohet në zgjedhje, se edhe kjo puna e zgjedhjeve natyrisht shihet që ka një lloj mos disponimi për të shkuar apo jo nga gjithë. Jo, nuk Halil Thaçi, të gjithë janë pjesë e rrenës dhe mashtrimit, pra që vetë prej 9 shkurtit nuk kanë mundur ta themelojnë kuvendin e Kosovës. Pra jemi në fundet e teorit dhe kjo është pjesë e rrenave dhe mashtrimeve të cilat vetëm sa bjerrin kohën dhe Kosova po shkon drejt një kolapsi edhe më të madh kushtetues politik, ekonomik, financiar, buxhetor, izolimit ndërkombëtar, prandaj aty apo shërin Kosova. Ta përvojnë hajgare me 42% që ja ka besu publik Kosovës. Po. Avokate, përmendet ju gjuan fyese dhe natyrisht jo të duhur të kurtit që shumë shpesh është kritikuar për të gjë edhe në për debatet të shumta. Si e shihni pra këtë pjesën e gjuhës dhe këtë qëndrimin e sidomos të Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe të PDK-s me nga të dyja palët, u tha edhe Vlora Çtakun nga PDK në emisionin frontal, po më pas edhe Lumir Abdigjiku që nuk ka interesim për një qeveri alternative, pra nuk mund të ndodhë nëse Kurti nuk do ta formojë qeverinë, më pas nuk janë të interesuar që këto dy parti ta bëjnë një qeveri alternative. A e shihni një ndërlidhje të gjithë kësaj, domethënë me këtë kulmin që kemi ardhur në këtë moment, me këto zhvillime? Nuk e dëgjova pyetjen. Nuk më dëgjova, në rregull. Po, isha duke folur, po flisja për gjuhën fyese për cilën ju e ceket pak më herë dhe për të cilën Kurti është kritikuar shumë shpesh ndaj opozitarëve, ndaj partive të mëdha, siç janë këtë rast edhe Lidhja Demokratike dhe PDK-ja. Po i përmendi këto, meqense Vlora Çtakun nga Partia Demokratike dhe më pas Lumir Abdigjiku nga Lidhja Demokratike e thanë që nuk ka interesim për të bërë një qeveri alternative nëse Kurti nuk arrin ta bëjë qeverin Kurti 3. Si e shihni pra një ndërlidhje le ta themi të gjithë këtyre zhvillimeve, kjo gjuha fyese, ky qëndrimi i partive opozitare dhe kjo vendosmëri e tyre edhe në këtë kulmin që jemi për momentin të ngjarjeve politike dhe që e thatë, vetëm po përkëtësohet më shumë? Po ne para mendoj që kjo ka qenë një taktik personale Albin Kurtit, se edhe pse i ka fituar 42%, ka qenë edhe taktike dhe akmarrje për qytetarët e Kosovës, pse nuk ja dhanë 500.000 vota që kishte si slogan të zgjedhjeve nacionale. Dhe është një taktik tjetër sepse e din që sikur të zgjedhej kryeministër kanë nënshkruar në planin e Ohrit dhe Brukselit për të themeluar asociacionin me komuna serbe, ku në atë asociacion dhe në atë statut e cilin duhet ta dërgojnë gjykatës kushtetuese parashihet bordi drejtues apo mbikëqyrës ndërkombëtar që në mënyrë automatike komuniteti serb Kosova shndrohet në një farë mbikëqyrje ndërkombëtare dhe humb sovranitetin dhe bëhet një farë federalizimi i Kosovës dhe këtë gabim që e ka bërë Albini nuk dëshiron që vetë ta finalizoj dhe dëshiron që të bëj këta sallta që në një farë mënyrë të vetë eliminohet nga skena politike apo nga përgjegjësia si kryeministër dhe të vijë një qeveri tjetër e cila si obligim ndërkombëtar duhet ta bëjë këtë asociacion të cilin e ka zgjeruar me kompetencat
shumë të mëdha dhe mbikëqyrje ndërkombëtare në dëm të Kosovës dhe nuk dëshiron që të shënohet se ai e bëri edhe pse mashtroi për vitet e tëra se është kundër asociacionit. Mendoj që kjo ka qenë një trik për të mos u bërë kryeministër dhe ka vepruar vetëm për interesa personale, ndërkohë që në mënyrë kundërkushtetuese duke qenë kryeministër, duke nënshkruar vendime, duke ndarë buxhete, duke u ndarë studentëve ka 100 euro në mënyrë kundërligjore dhe kundërkushtetuese, duke i mashtruar për zgjedhjet lokale dhe rrjedhimisht pasojat janë e gjithanshme, gjithë përfshirëse për qytetarët e Kosovës e keni pa edhe shtetimin e rrymës, varfrimin e qytetarëve, jetën në shtrejt e qytetarëve dhe ikjen nga Kosova. Prandaj e gjithë kjo pasojë e madhe kombëtare dhe Republikës po ndodh për interesa dhe gabimet e një individi që e shuhet Albin Kurti. Na është bashkuar në këtë lidhje të drejtë për drejtë edhe Zotri Hoxha. Zotri Hoxha, mirë se erdhët. Faleminderit për kohën. Atëherë, jemi pra 2 ditë para këtij afatit. Çfarë mund të ndodhë? Çfarë mendoni që do ndodhë? Mund të kemi qeverinë Kurti 3 apo mund të ndodhë ajo që Zotri Smakiqi, avokati, tha më herët që do të kemi një kthim mbrapa tek procesi i zgjedhjes Nenad Rashić si nënkryetari i kuvendit? Çfarë parashinim? Tash me saktësi është problem, ta di mirë po unë besoj pas zgjedhjeve të drejtashme që do të kemi zgjedhje të jashtëzakonshme, nuk do të kemi vendim gjykatës kushtetuese derisa ti s'ka dalë mandatarit parë, zotit Kurti për qeverinë, sepse do t'i komplikonte situatën një vendim. Prandaj unë po besoj që çdo institucion i vendit e lexon situatën politike dhe nuk ka nevojë për komplikim më tej, por për zgjidhje. Dhe zgjidhja është zgjedhjet e jashtëzakonshme sepse ky është vullneti i partive politike. Zoti Kurti nuk dëshiron të ketë partner për koalicion, ndërsa sepse përndryshe do t'i ofertonte edhe PDK-s nëse ka vërtet synimin për ta formuar qeveri, sepse din refuzimin e LDK-s, prandaj po e bën për potez politik kërkesën po e përsërit vazhdimisht për LDK-s, me qëllim që ta dëmtoj paksa për LDK-n. Por po besoj që mungesa vullnetit zotit Kurti, po ashtu qëndrimet e kristalizuara të ish opozitës për të mos e marrë fare mandatin për formimin e qeverisë të opozitës, tregon qartë që zgjedhjet e jashtëzakonshme janë rrugë një kashë dhe po besoj që në mes muajit dhjetor, eventualisht në fund dhjetor 2025 do të kemi zgjedhjet e jashtëzakonshme. Pra, për ta qartësuar, ju thoni që Kurti nuk i ka numrat dhe nuk mund të ketë qeveri asësim. Absolutisht, është gjë që dihet botërisht, fakt notori i themi ne juristat, e din gjithë opinionin. Nuk janë gjatë, po ti kishte votat nuk është interesuar për qeveri, sepse tashmë janë më pak apo rreth 2 muaj deri kohën kur do duhet zgjedhej presidenti apo presidentja re, dhe nuk mund të ketë një qeveri, nuk ka sens politik të ketë një qeveri 2 muajore. Po e thoni jo që dihet botërisht realisht që nuk i ka numrat, por në fakt edhe prandaj ishte ai reagimi im që po në anën tjetër ne i dëgjojmë disa deklarata nga vetëvendosja, domethënë ka një lloj bindje që këtë dielën do të ketë qeveri Kurti. Shiko, nuk e përjashtoj mundësinë që është mungesa e vullnetit të VV-s për të gjetur partner koalicionin, që nuk ka dhe mungesë vullnetit për të peshkuar ndonjë deputet opozitës individualisht. Këto përpjekje mund të jenë në vazhdim sipër, mirë po unë po besoj që nuk mund të qëndroj një qeveri në këmbë të qelë, që është më tepër për një periudhë 2 muajore, dhe këtë e din në lëvizja vetëvendosje, prandaj më shumë janë disa përpjekje minore në kuptim të fajësimit të oponentëve politikësh opozitës, se sa vullnet i vërtet për ta formuar qeverinë. Kjo është edhe një fushat për ta përdorur në balotazhin e zgjedhjeve, në fushatën e balotazhit që ne ofruam, ne nuk po duajmë klika vjetër në thojza. Prandaj gjitha janë orkestrime politike, taktika politike për të fajsuar njëri tjetrin dhe për ndalë sa më mirë në balotazh. Pra zgjedhjet e jashtëzakonshme janë të pashmangshme, duhet të caktohet vetëm data dhe po besoj që QZ do duhet mos hub kohë dhe të filloj përgatitjet për zgjedhjet e jashtëzakonshme. Po, në anën tjetër janë disa raportime për disa pazare që tashmë kanë nisur me pakicat për të duke dhënë disa poste, duke dhënë disa ministrie kështu me radhë. Deri ku mund të shkojë kjo pjesë? Deri ku mund të shkojnë këto pazare? Për të dy, edhe për avokatin edhe për ju, zotri Hoxha. Avokat, po ju dëgjojmë tani.
Po, le t'i japim pak fjalën avokatit, po. Zotri Smakiqi. Po, unë thash edhe më herët që kjo mënyra, po taktika, po strategjia për të bërë aleanca me deputet individualisht, edhe është jo etike, edhe është absurditet në këtë polarizim që ja u ka bë Albin Kurti prej kur i ka fitu zgjedhjet për 42% duke quajtur hajvanat, dhe unë nuk mendoj që një deputet, një partije politike do të mund t'ja jap votën përkundër edhe vullnetit të partisë të tij, sepse në farë mënyrë traton edhe elektoratin të cilën e kanë votuar dhe krejt e dim që nuk do të ketë jetë gjatësi edhe nëse në rastin më të ketë, sepse unë thash do të ketë mos përkohsh, më ndaj mendimin me kolegun tem zotrin Hoxha, sepse unë mendoj që gjykata kushtetuese do të nxjerrë një mos përkohsh më para të dielës dhe do të kthehemi mbrapa të zgjedhjen e kryetarit të pakicës serbe, por megjithatë në qoftë se ndodhe kundërta, sepse ne e vla nuk jena, por mbi faktet dhe kushtetutën që e kemi edhe deklarime politike bëjmë një analizë sa mund të bëhet një analizë në këtë mision. Konsideroj që në qoftë se do të ketë një qeveri me 61 votat të cilat nuk e di ku do të i merë, kretë deputet individualisht e din edhe atë që tha zotri Hoxha se edhe 2 muaj do të ketë zgjedhja presidentit dhe prapë do të bllokohet në institucionet e Kosovës, duhet të ketë një korum prej 81 deputetët për ta zgjedhur presidentin apo presidenten e re, dhe kështu që asnjë deputet nuk do të hyjë në pazare, siç po quajnë këta, sepse për mua është prish gjua politike, nuk quhen pazare, se nuk kemi pazar, por quhen kompromise politike, aleanca, koalicione të cilat i parashikon edhe ligji për zgjedhje të përgjithshme, edhe ligji për zgjedhje lokale. Prandaj janë koalicione të cilat individualisht nuk ka sens të arrijnë me asnjë deputet. Po, shambull, deputeti njëherë është kryetari i Partisë Demokratike Turke, Fikrim Damka, ka thënë se 2 deputetët e këtij komuniteti do ta votojnë për qeverinë Kurti. Prandaj po i bën këto analiza se deri ku mund të shkojnë këto kalkulimet sa i përket me pakicën. Po, i kena mbledh. I kena mbledh komunitetet pakicë pothuajse gjithmonë shkojnë me partinë e cila është e para në zgjedhje, prandaj nuk është hera parë që ndodh kështu, janë pothuajse të rezervuar edhe ato pozita në qeveri, është një lloj diskriminimi pozitiv dhe nuk është në vetvete e keqe kjo gjë. Prandaj edhe opozita po të merrte bajrakun e formimit të qeverisë, do t'i kishte 80% të komuniteteve pakicë jo serbe. Prandaj ajo pjesë nuk është pengesë për formimin e qeverisë. Zoti Kurti nuk ka marrëveshje as me zotin Limaj, pra me 3 deputetet e partisë së Limaj që janë nëse do t'i kishte në blok komunitetet jo serbe pakicë, zoti Kurti prapë do duhej një parti shqiptare, në këtë rast minimum partia zotit Limaj. Dhe përderisa edhe ata kanë konfirmuar përmes zotit Bilal Xhaferi që nuk do të hyjnë në qeveri, por vetëm për konstituim kuvendit kanë pasur marrëveshje, kanë pasur dakordim që të kenë marrëveshje. Atëherë po besoj se gjithçka është e përfunduar, 61 vota nuk do të pikin nga qielli. Duhet të jenë vota të deputetëve të përfaqësuesve të zgjedhur të popullit. Kur jemi këtu me që përmendet nismën, nëse LDK dhe PDK janë shumë të vendosur për mos votuar natyrisht e thana, përfaqësues nga të dyja partitë që nuk ka interesim as për qeveri alternative. A mund të kenë ndonjë lëvizje tek nisma, eventualisht edhe tek AKJ-ja, ndonë se Daud Haradinaj nga AKJ tha që edhe me postin e presidentit nuk do të ketë vot për Kurtin. A mund të kenë ndonjë lëvizje befasuese në këtë proces të momentit që jemi? Përkundër joshjeve që VV po i bën disa deputetëve, kam fjalën për Mbram Zonja Agjiu, tha që me PDK-n nuk kemi vjatkuar në nivel lokal, ne asnjëherë s'kemi folur për nivel lokal. Po është një lloj joshje përkundër kësaj rreziku që besoj i pret partitë ish opozitare të hyrjes në këtë fazë koalicion me lëvizjen e vendosje mund perceptohet si një lloj nënshtrimi pas deklaratave, pas etiketimeve që janë bërë nga fituesi relativ i këtyre zgjedhjeve, prandaj nuk shoh asnjë mundësi minimale që LDK, PDK dhe AK të hyjnë në koalicion zgjedhor për formimin e koalicionit qeverisë.
Atëherë, nëse janë kaq të vendosur sa i përket qeverisë, pse po shohim disa lëvizje në pushtetin lokal, zotri Smakiqi? Pse në këtë pjesë mund të ketë ndonjë bashkëpunim, mund të ketë ndonjë koalicion, por jo kur vije puna tek qeveria? Shpjegimi jem është ky, që partitë politike që unë i quaj në farë mënyrë antisariane që e mbrojnë këtë republikë, dhe lëvizja vetëvendosje, e cila e kundërshton pra këtë kushtetut dhe pakun e atisarit duke tentuar të ndërtojë një republikë tjetër e cila nuk mund të ndodhë, në nivelin lokal nuk ka asnjë pasojë për partitë politike që të bëjnë koalicione apo aleanca për qeverisur një komunë. Mirë po, duke qenë se Albin Kurti është tashmë i dëshmuar dhe i vërtetuar si anti-amerikan për shkak të ndërprerjes apo pezullimit të dialogut strategjik, të gjitha partitë tjera politike kanë me dije që një aleancë me Albin Kurti në kupton një anti-amerikanizëm të Kosovës dhe këto të gjitha partitë politike nuk do të bëjnë aleancë, nuk do të lidhen koalicion me Albin Kurtin sepse nuk dëshirojnë që Kosovën ta largojnë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga perëndimi. Prandaj ky anti-amerikanizmi i thejkur i Albin Kurtit është një pasojë tjetër për të cilën partitë tjera politike nuk do të bëjnë aleancë me të, pushtuar këtu edhe karakterin e tij pe partneri jo të besueshëm, sepse ju e dini se në çfarë mënyre e ka shkarkuar Agim Velim, në çfarë mënyre e ka dëmtuar LDK-n dhe nuk i beson askush më për partner, por e fundit është që është një anti-amerikan dhe konsiderojmë që tashmë Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë shuar deklarata dhe publike se nuk e kanë partner, nuk e takojnë dhe nuk e ftojnë në shtëpinë e bardhë dhe kështu që partitë tjera politike hezitojnë me një anti-amerikan të lidhin një koalicion. Hoxha, a është Kurti anti-amerikan me që po e thot disa zotri Smakiq për të lidhur? Jo, po e thot Smakiqi po bëjnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në rregull, okay, edhe Shtetet e Bashkuara por edhe zotri Smakiqi në këtë lidhje. Po në veç po e konfirmoj gjendjen faktike. Po natyrisht, ju e dini që jo të gjithë pajtohen me këtë, ka shumë që natyrisht Kurti nuk bëjnë anti-amerikan, kështu që s'po e them, po them mirësisht në aspektin deklarativ zoti Kurti nuk është pozicionuar si i tillë që do të kishte pasoja shumë të rënda, ndërsa nëse analizojmë veprimet e qeverisë të udhëhequr nga zoti Kurti, shto këtu edhe pezullimin dialogut strategjik, natyrshëm që kjo i cënon raportet e Kosovës me qeverinë e Shteteve të Bashkuara dhe me partnerët e perëndimit përgjithësi. Shtetet e Bashkuara, Valdet, më duhet një ndërhyrje. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë shkruar një deklaratë, kanë thonë nuk e kemi partner Albin Kurtin, ndërkohë popullin e Kosovës nuk e lëjmë, e kemi aleat popullin e Kosovës. Pra kanë dhënë një deklaratë shumë të kristale, shumë të drejtë për drejtë. Nuk po e kontestoj, fatkeqësisht është e tillë dhe unë prandaj edhe në deklarimet e mëparshme do tani po ripërsëris që përkundër që ka pasur vija të kuqe edhe ndaj partnerëve të mundshëm koalicionit Kosovë në fushatën e jashtme për zgjedhje të jashtëzakonshme. Këto vija të kuqe duhet të shndrohen në kritere për bashkëpunim. Pra në një anë ketë një hapësim për bashkëpunim, por dëgjojmë çka po duhet të thonë zoti Smakiqi. Ta bëj një digresion. Çfarë logjike kanë LDK-ja, AK-ja, PDK-ja, me u prish me Amerikën dhe me popullin e Kosovës për një anti-amerikan që quhet Albin Kurti? Jo, nuk po them ashtu. Prandaj derisa këtë se pyetja është a bëhet koalicion as bëhet. Unë po them që kriteret për bashkëpunim duhet jenë të paktën 3. Ne, zhvillimi ekonomik i vendit, 2 sundimi i ligjit dhe sanimi apo evoluimi dhe më tej i koordinimit me partnerët tanë strategjik. Vetëm këto duhet të Jo, nuk mundesh me bëj gore me Amerikë ti kur dush mu kthy në raportet mira, ti një herë me kot këshia, tani mu kthy të mira, është sistem perëndimor, mega sistem perëndimor. Nuk po them me bëj gore, por mund të mos bashkëpunon asnjë parti e ish opozitës me një parti që i cënon vlerat perëndimore, që i cënon raportet me shumë mund krijuar dhe me shumë gjak, ndoshta me partnerët tanë perëndimit krye Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po, Kurti nga Amerika e tha në takimin me studente kështu me radhë që unë po i bëj detyrat e shtëpisë, ndryshe nga ata më parë unë nuk jam aq i butë ndaj partnerëve, këtë rast ndaj Amerikës më saktësisht.
Shiko, Kurti ka shumë gabime në raport në politikën e jashtme dhe prandaj edhe kemi... Jo, ka përmarrë që ka problemi Serbis, nuk është problemi jemi, është problemi Amerikës. Alo, ma kesh ka thonë, ka qenë anti-amerikanizm frontal. Anti-amerikanizm frontal, ka thonë interesi i Amerikës, me Serbi nuk është interesi jemi. Së është my problem. It's not my problem, ka thonë. Kjo është anti-amerikanizm i edhe anglisht po e citone. Prandaj bëhem që ka shumë gabime në politikën e jashtme dhe duhet urgjentisht të eliminohen këto. Dhe duhet të ketë një partner qeverisës, ndoshta ndonjëra nga partitë sot ishte opozitare, që nesër mund të heqin qeverin, që potencialisht mund të kenë edhe Disto gabime janë fatale, nuk janë veç gabime. Cili është një gabim fatal? Një gabim fatal, i pa përmisu shumë. Gabim fatal është për Albinin, sepse Amerika nuk e ka partner ma. Pra e ka detyru Amerikën me deklarat publike me thonë, nuk të kena ma partner. Pra ndaj diso gabime për kolegun te, po dhe me dinë si të fakte, diso fakte janë vendimtare dhe koshton fakte rrethanore. Pra dhe në qëtë rast, kemi një gabim fatal të ti, me cilin partit politike tjera nuk duhet me bu koalicion se bëhen edhe kundër Amerikës dhe kundër popullit Kosovës. Po në anën tjetër, në momentin kur është rezulluar dialogu strategjik, pra nga vetëvendosja në gjithë këtë zhurmë që o bëhet dhe në gjithë të diskutim të madh, u tha që nuk është aq e rëndësishme sa po bëhet në opinionet dhe sa bëhet në për studio televizive. Shiko. Për mua Amerika është e rëndësishme se në erunë kufit me ushtorët e vetë. Jo, çështja e dialogu strategjik, po, ma saktësisht, për me, jo në tërësisht. Jo, është mjaft e rëndësishme, sepse është bazamenti i ndërtimit raporteve bilaterale mes dy shteteve dhe kur kem parasysh dhe pozicionin e Kosovës dhe rolin dhe fuqinë e saj në raport me rajonin edhe me perëndimin përgjithësi, natyrshëm që dialogu strategjik është krucial për vazhdimin e konsolidimit të shtetësisë Kosovës. E shtodhe këtu pastaj edhe paralajmërimin e ndërtimit të dialogut strategjik me Serbi. Pra, Shtetet Bashkuara të Amerikës, kjo e minon edhe më tutje rolin e Kosovës dhe e cënon mbrojtjen dhe vazhdimin e sovranitetit. Prandaj, kjo është shumë e rëndësishme. Zoti Smakiqi po të më dëgjonte mirë, do ta shitet se të njëjtën gjë po themi. Që kriter për mos bashkëpunim duhet me një parti politike duhet jetë bazament koordinimi me partnerët. Ju jeni në të njëjtën linjë me mendimet që raportet me Amerikën janë të rëndësishme. Që kemi dallim me Valdetin. Ju jeni në të njëjtën pikë që raportet me Amerikën në këtë rast natyrisht janë shumë të rëndësishme, por shumë të rëndësishme. Janë vitale. Ne i kemi edhe disa detyra të shtëpisë që si kemi përfunduar ende dhe kjo është çështja e qeverisë. Dhe ne ishim në atë pikën, zotri Hoxha, që po fliste zotri Smakiqi më herët që pra në pushtetin lokal ne kemi disa bashkëpunime që po ashtu marrën shumë kritika e kështu me radhë, pra pse po ndodh në pushtetin lokal, pse mund të ndodh atje dhe pse jo kur vjen puna tek qeveria, që natyrisht është e rëndësishme, që ta kemi qeverinë. Sepse punët në nivelin komunal dallojnë qendrësisht nga politika qendrore. Kryetari me ligjin aktual për qeverisjen lokale, kryetari i komunës është pushteti i parë dhe më i lartë ekzekutiv, por që në fushëveprimin e detyrave atyre ka shërbimin ndaj qytetarëve. Pra, kryetari i komunës duhet të jetë afër qytetarëve për ujin, për kanalizimin, për asfaltin, për trotuarin. Dhe tashmë Kosova ka dhënë një shembull që qartë që në nivel qendror kanë tjetër orientim dhe tjetër vullnet për të votuar një projekt qeveritar, ndërsa në nivelin komunal pothuajse ndron në mënyrë drastike. Prandaj këto e ka lexuar politika dhe me qëllim të ardhes në pushtet nivel komunal nuk kanë vijat kuqe ndërmjet veti. Pra është çështje praktike të materializimit të vullnetit qytetar dhe të ofrimit të sa më të mirë të shërbimeve. Natyrshëm që nëse analizojmë bashkarisht nivelin lokal dhe qendror, mund të jetë ndoshta jo etike lidhja disa koalicione, sepse nëse disa partije quajnë vëvend të dëmshme për shtetin, madje edhe me ashpër me disa akuza, atëherë si ka mundësi ta mbështesin në nivel lokal. Por kjo mbetet në çështje etike, pastaj ta vlerësojnë qytetarët. Kur jemi këtu në aspektin praktik,
nuk ka asnjë problem. Kur jemi këtu do të lexoj një lajm të fundit dhe natyrisht do ta diskutojmë pas edhe këtë çështjen me që jemi para balotazhit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur që aktivitetet zgjedhore për raundin e dytë të zgjedhjeve lokale për kryetarët e komunave do të jetë nga 3 deri më 9 nëntor 2025, pra 6 ditë për të bërë këtë lloj fushate. Çfarë parashini që mund të ndodh për këtë balotazh që pa diskutim është i rëndësishëm? Kemi parë garë të fortë në për disa komuna të Kosovës. Natyrisht që do të ketë koalicione besoj mes partive të ndryshme, sepse e tillë është gara, pra dhe e tillë është filluar. Pavarësisht vijat kuqe në qendër, duket që në nivel lokal e kanë degët disa nga degët autonominë e tyre për të vendosur në interes qytetarëve, por gjithmonë koordinim me qendrën. Prandaj do të zhvillohet një garë normale duke u bazuar në interesat lokale. Për shembull, ka parti politike të cilat shumë gjatë nuk janë pushtet në qeverisë lokale dhe duket që kanë vullnetin, kanë miratimin nga qendra që të hyjnë në koalicione, varësisht për interesit të tyre dhe kalkulimeve të përfitimeve politike gjatë kohës së qeverisë. Pra është diçka normale që do të ndodhë. Po, Smakiqim, në favor të kujt do të jetë ky balotazh sipas asaj që po shikoni? Po e mira do të ishte atë që e tha dhe kolegu që edhe koalicionet edhe të heqinin me etik, pra mos të shpërfaqeshin sulme brutale në nivel qendror dhe pastaj të shkohet në koalicione në nivel lokal, por ndoshta më ferm do të ishte që lehet qytetarëve të vendosin se për cilin kryetar do të votojnë në balotazh, por pajtohem që është normale dhe shihet me 18-19 për rregulluar për zgjedhjet lokale që mund të lidhen koalicione ndërmjet partive politike, por me qenë se vetdia e qytetarëve është shumë më e lartë, rrjetet sociale kanë bërë punën e vet, secili qytetar ose votues të partive politike është shumë vështirë të binden përmes koalicionit që ta votojnë një kandidat. Rasti ishte në Drenas ku Ramiz Vllazovci fitoi kundër Partisë Demokratike, pra kundër partisë vet, dhe elektorati u orientua nga kandidati. Pra unë mendoj që do të varet nga kandidatët personalisht se si do ta bëjnë pushatën, më shumë se sa që koalicionet do të kenë ndikim të elektoratit tyre kësaj radhe, sepse vetdia e qytetarëve është shumë e lartë në vitin 2020. Dua ta diskutoj në fund edhe një çështje tjetër, do të pozicionimin dhe rolin e presidentes në këtë situatë në cilën jemi për momentin, pat nga dikush një deklaratë në mos gabojmë edhe mbrëm nga Pressing që mund të ketë një lloj marrëveshje do të thotë mes presidentes dhe Kurtit për ta çuar patjetër vendin në zgjedhje. Po, në emision duket Zoti Buzhala ishte ai që lancoi këtë opinion të tij, nuk di sa ka bazë. Ai tha që mund të ketë drejtë presidentes që të shkohet zgjedhje pastaj me një listë me Zotin Kurti si pari dhe e dyta. Ka logjik politike, por nuk besoj që do të ndodhë kjo. Besoj që presidenti Osmani është interesuar për një mandat dytë, por jo me dorëheqje të tilla, sepse besoj do të rrezikonte pastaj në marrjen e besimit nga partitë tjera, sepse nuk mjaftojnë 61 vota për presidentin. Duhet të jenë paktën të deputet, paktën të pranishëm gjatë seancës së votimit, pastaj në rundin e tretë mund zbres pragu i votimit prej 80 deputetëve, por të pranishëm duhet të jenë patjetër 80. Prandaj ky kalkulim nuk nduket i arsyeshëm, po besoj që do të shkojmë zgjedhje të jashtëzakonshme me presidente aktuale Vjosa Osmanin, me përpjekje të vazhdueshme që të sigurojë një mandat dytë nga forcat e opozitës, por kjo mbetet diskutabile sepse LDK një herë ka votuar presidentin Osmani dhe tashmë mbetet shihet sa është e kënaqur me mandatin e saj dhe si do të sillet në zgjedhjet e ardhshme. Por unë besoj që kryeqyteti ka shumë rëndësi, nëse LDK do ta fitojë kryeqytetin, që unë besoj do ta fitojë, pak me vështirësi, por do ta fitojë, atëherë do të kemi një garë elektorale interesante për qeverinë e ardhshme, sepse do të kemi mesoj një trepolarizim të skemës politike. VV, LDK, PDK, do të shkojnë një trajtshëm dhe me gjasat barabarta për ta marrë qeverinë e ardhshme të Republikës së Kosovës. Pra, theksi është tek kuvendi, me gjasë edhe këtu po thyhen shtizat e koalicioneve lokale nëpër komuna, sepse këtu po ndrojnë matematikat në qendër se cila parti cilën do ta mbështesë në balotazh. Po, zotëri Smakiqi, po ju dëgjojmë edhe juve.
E para, pra logjik politike, si që tha kolegu, ka, unë kam dëgju për këtë konspiracion, por dua ta them një gjë të vërtet për opinionin që Vjosa Osmani në raportimin e saj vjetor e kishte kritikuar aq për sjelljen e qeverisë Kurti, duke thënë mos luaj bigjat me aleatët, por që kur është ofruar mandati që ta skadoj, Vjosa Osmani e ka trajtuar Amerikën edhe popullin e Kosovës dhe tash është bërë një farë asistente e Albin Kurtit dhe atë që ka thënë zoti Bushrana, kam thënë edhe unë dy net përpara në një debat tjetër ku ka një konspiracion, pra nuk është e verifikuar që Vjosa Osmani do të jap dorëheqje, vendi do të shkojë në të jashtëzakonshme dhe do të hyjë në listë me Albin Kurtin për të provuar edhe një herë 51%, se për arsye se këta dy deri me tani nuk e kanë trajtuar njëri tjetrin, ndërkohë Vjosa e kishte trajtuar mashtruar Lidhjen Demokratike kur ishte kandidate për presidente, themeloi listën Guxha dhe arriti të bëhet presidente, prandaj për interesa personale të saj, ka mundësi që të bëjë edhe këtë rrotullim, pra të jap dorëheqje të hyjë në listë, ndërkohë që e trajtoi Amerikën dhe nuk e trajtoi Albin Kurtin. Për këtë do ta di shtetarët e Kosovës dhe do ta di opinioni publik që një presidente që i ka thënë qeverisë Kurti mos luaj bigjat me aleatët, sot po luan bigjat me Albin Kurtin kundër Amerikës. Sot për tradhti nuk po flasim më shumë se jemi drejt fundit, unë po ju falenderoj që u inkuadruat dhe me gjitha edhe për këtë atmosferë se kam përshtypjen ndonjëherë më seriozisht po i marrim ne debatën se sa vetë politika. Faleminderit. Kanë pasojë direkte tek ne. Faleminderit. Faleminderit shumë.